Mirë mëgjesë të gjitha. Mirë se vini me një vlog tjetër. Edhe qysh pesheni karo një 7 metra bor. Damn bro, sa mirë po dokun. Shumë. Plus plus është alatër o bor. A që ka ndodhë këtë për një natë. Shumë e pa besushme se djesë ka po seq. Edhe me njëherë që shka boni. Parë se me vazhdu me vlogu, ndoshtë me kaldu disa pjesë cilat e këm gjuru në Prishtinë. Përkatësisht në Cineplex, ku këm taku shumë shikus. Video është... O, lo, ti e përkisa për! Dume të tonë e se video. Ok. Me që të isha! Do i kam të njës që pëdojnë mjë përshëndet! Jehe! Jehe! Do në grinë që më këshyre lisa, se do më këshyre fantastik vista. Të dhëtë më dukë. E cila sola? A i këshyre mi të dhëtë, që masë mirë ti. Të sola... Që s'ke di? Të sola kuove? Sola gjosh, lisë. Qa t'jene që është? Nice. O, që kjo, që kjo për më qemë për që kjo fel? A dhe kësë në frimë zati morë? A dhe kësë në frimë zati morë? Ebe. Qërone kur të vim kinema dhe ka film 3D. Dona bipar s'tyza minu. This is some fucking bullshit, bro. Unë në veqabaj. Nice! Feels good to be a gangster. I've been looking for you. Desha mi ju falenderu të gjithve që jeni kohën atë edhe që përna më bëshnet ne me bo video sa ma shumë bashk me Lisën. Falenderit gjithve juve që ata që jeni kohën atë për gjithve që na më bëshnet nëse sinqeresht i bonin të mund shumë ketap, se ne hapë një motivim, inspirem, edhe Liz bon, mose e dita që këtë bodi shka që aty, po... Së të kështë të bukur që... A, ne... Ku marru që ka me bo eksperimentin e vërtkosës nesër, edhe sa kena orën Prishtinë, është ora dikon nëndë, prafërsisht, po ta është kena do një bletë dorëza, atë një parë gërshonë, se kom harru një bletë. A ta kështë një po më i me që... O, shit, më dhiti sora! Oh my god, no way. Oh no. Nuk është sumat shumë shaj. Ah, be boxos be, më tash këtu kesh të rrdu, kesh të zëptu. Mi që një kohën të fituru? Shka, fosë së një ka? Një kohën të fituru? Ani, ani, besaj, besaj. Pas të mita, që e ke problemi? Mos e është e tërë. Fuck life, man. Life is dangerous. Live it like that. Këtu kemi një shembull perfekt të njëri të luajtur nga mendja. Kure? Pasha zotit s'kom luj. Hypte që kë moce imaginare. Mere, mere, qështu. Mere, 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 stiki. Dalë që një kollu të kalu. Ka kua birë që? Kua së prej, që këtë dura? Qëto? Qëto onë është mu?
Olha as peitas, já, eu pica-pica até. Volta, vamos ali, olha. Quem durma aqui, gente? O Hank é do Hank é do. Não diz que algumas pessoas já vais por aí, né? Não. Oh shit, é Juita aqui, já nem não. Eu sei se não durmo, bro. Bom, bom, bom. Quer mais lhoita que eu tinha na beira do palão. Um guis de mulher. E por fundo do acto de dia. Fale se vou ter ganho. Faz ou estás? Se espi para toca, ama eu. Ama a minha cantada. Até que entrou muito na. Xi, telha. Shpi do këtë lisa me qemi ka nartë vetin me bo vlog. Qëre? A ju kështë do këtë interesan me jasë vegu lisa? Ju me jasë vegu po një kalëzu shka për tënë ullëftimit në dvetë në arkitekturë për fakultet. Jo! Po! Jo! Qërë kam një që të një kësemi kard, mundi me votu, sinqeresht, mundi me votu, a ka me votu për jo? Po, unë votaj për jo. Pse, asë pasë dritë. Mirë për dogët. Ka me lo një kard, që të në që është, kun a këshit bo subscribe disës, a një a këshit videot, nëse këshit bo video një tu. Po ose jo, onë kam i po, edhe shumë një komente, okej? Onë kam i po këto votat edhe komente. Edhe në vetë kam i a qitë, se kjo së në shasë i qitë. Jo, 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 jo. A një falim dhejtë. Këshyne, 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 këshyne. Qëkin gjec, është kaq i fort, që ti në gjithë durët. U marën mund gjithë në gjithëtat, edhe a lokon gjithë në dorë, së përdo këtë. Edhe mund gjithë për kutije, edhe së më hake pram në dorën, kaq e fort është. Edhe që kësë prej. Së përrej në isa na. Se? Stoa? Së në gjërës për brejna. Shumë nice, a dhe të dorë. Po, me kam i sërprizumë se kërë qëri bomë i dire një poshë. Sa mirë dhe akë. Jo, besle që më farë dhe. Së në mos shkërë. Nice. This is cute. Përshëndë e tjaj, sot është një pjesë tjetër e videos që kam e dëkuru bredhen, a dhe shpin, dhe që përse mjë pëllqin. Beijos. E que vê uma sopanga. Um super bebê. Pode, Julie Bieber. Julie Harry Potter. Julie, Julie. Me perdoe se shurikena está vista. Eu não tenho shurikena. Opa, Ani. Mas não sei, me te entregou. Ani, Ani. Ani, ani, ani. Një pytje shumë e shpejt. A ko flok baba dimri? Ki 3 sekunda ko më përgjigj. 1, 2, 3. A të përgjigja po fundimtare është se... Ja? Kulatë.